Josh, të sigur të vetëm për pak, i ka dorzuar me njerë tek Memaj, Pevçeli, Memaj, Emini, dhe burton për enda zonës, provon të shkoj tjerë në fund Emini, goditja! Bënjamin Emini, lapi për bëzit, s'ka minute 71, 2-1 në Zahir Pajaziti. Qahët të mbrojtja Mysafire me Eminin që të burton tjerë në fund për të realizuar 2-1. Super lapi në pjesën e dytë.